Jacqueline, si e shikon sot terrenin edhe tregun në Shqipëri? Ka vështirësitë veta. Le themi që nuk ka akoma një formë të stabilizuar të biznesit, për sa kohë nuk ka një çrregullsi tregu, për hir të vërtetës. Dhe kjo e bën pak më të vështirë punën për çdo biznes. Duke qenë se ndonjëherë konkurenca jo e ndershme, sulme të ndryshme, ka disa elemente të cilët shpeshherë e bëjnë biznesin të ketë vështirësitë veta. Megjithatë, unë them që të gjitha vështirësitë na bëjnë më të fortë. Dhe kjo nuk është thjesht një klishe që ne gjejmë çdo ditë, por vërtet ai që di që të bie dhe pastaj të çohet për të vazhduar biznesin e tij apo për të vazhduar pasionin e tij, mendoj që e bën edhe më të fuqishëm më pas si biznes ose jo pse të ngrihet në formën e dur.